ndalimin dhe luftën kundër krimeve të rënda, krimit të organizuar, ndërkombëtar dhe terrorizmit. Pjesëmarrja e policisë së shtetit në pikat fokale të Europolit është prioritet kryesor i zhvillimit kombëtar të Europolit në Tiranë, pasi kjo ka një rëndësi të veçantë në përmbushjen e detyrimeve strategjike të policisë së shtetit, të cilat rrjedhin nga prioritetet e qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Brendshme në kuadër të integrimit në Bashkëpunimin Evropian. Në këtë kontekst, asistenca e Europolit në përmirësimin e analizës së informacionit kriminal në përgjithësi, si dhe përfshirja e policisë së shtetit në hetimet dhe operacionet e përbashkëta është një objektiv që ne jemi duke e ndjekur me vendosmëri dhe këmbgulje për të bërë të mundur luftën kundër krimit organizuar, terrorizmit ndërkombëtar, trafikut të lëndëve narkotike dhe migracionit të paligjshëm. Gjatë vitit 2018, nga zyra kombëtare e Europolit kanë zhvilluar 8 operacione, ndërsa gjatë këtij 6 mujori janë zhvilluar 12 operacione. Vetë muajin e fundit janë zhvilluar 3 operacione ndërkombëtare të rëndësishme, të koordinuara dhe drejtuara nga Europol. Policia e shtetit ishte pjesëmarrëse njësoj si homologët e saj dhe konkretisht. Operacioni Virbus, rrugoditjen e grupeve kriminale që merreshin me trafikim të ilaçeve të falsifikuara. Operacioni Option 8, rrugoditjen e aktivitetit kriminal të prodhimit, tregtimit, trafikimit të produkteve ushqimore dhe pijeve nën standarde dhe të falsifikuara. Operacioni Golden Finger, i koordinuar nga Europol, përgoditjen e një grupi të organizuar kriminal i cili kishte kontrabanduar, shitur dhe shpëndar drogë në shtetet e bashkimit evropian. Në kuadrin e bashkëpunimit me Europol, Shqipëria bën pjesë në 11 projekte analitike nga 30 të tilla gjithsej. Në prill të vitit 2019, policia e shtetit është antarësuar në projektin EMPACT, platforma europiane multidisciplinore kundër kërcënimeve kriminale për krimin organizuar kundër pronës, dhe në të ardhmen synojmë të jemi pjesëmarrës në pikat e tjera fokale, kryesisht ato që kanë të bëjnë me trafikun e drogës si apo kola, apo kanabis, apo heroina. Të gjitha këto rezultate tregojnë edhe njëherë angazhimin, vendosmërinë dhe seriozitetin e policisë së shtetit në luftën pa kompromis kundër krimit organizuar brenda dhe jashtë kufive të vendit. Gjatë vitit 2018 dhe 2019 janë ndjekur të gjitha procedurat për përditësimin e marrëveshjes operacionale me Europolin, si dhe për nënshkrimin e marrëveshjes dhe vendosjen e oficerit ndërlidhës të Europolit pranë policisë shqiptare për të çuar më përpara bashkëpunimin dhe koordinimin e punës me zyrën ndërlidhëse të Europolit, inaugurimin e së cilës është kënaqësi ta bëjmë sot. Të nderuar pjesëmarrës, përfitoj nga rasti që shpreh edhe njëherë gatishmërinë e policisë shqiptare për rritjen dhe forcimin e bashkëpunimit me partnerët ndaj tanë ndërkombëtar, strategjik dhe në veçanti me Europolin. Ju falenderoj.